Ngjarje rënd në qytetin e Korçës, babai 61 vjeçar ngacmon vajzën e tij të mitur. Një ngjarje rënd është shënuar në Korçë ku një 61 vjeçar është arrestuar pasi akuzohet se ka ngacmuar seksualisht vajzën e tij të mitur vetëm 6 vjeç. Policia bën me dije se i ndaluari shtetasi me inicialet YK 61 vjeç banues në Korçë pasi dyshohet se ka ngacmuar seksualisht vajzën e tij të mitur, mosha e së cilës është 6 vjeç. Specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Korçë bën dalimin e shtetasit YK 61 vjeç banues në Korçë, pasi dyshohet se ky shtetas ka konsumuar veprën penale ngacmimi seksual me vajzën e tij të mitur, thuhet në njoftimin e policisë.